Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu ne fandrojm, atë e madhrojm, pe ti ndihmë dhe falje kërkojm. Salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, jetërgi. Jemi në ditët e fundit Ramazanit. Dhe për këshkak i drejtohemi se cilit besimtar dhe besimtare. Se cilit musliman dhe muslimane. Qoft i ri apo i vjetër. Kudo qoft ai. Dhe i themi, akoma ka kohë. Akoma ka kohë për një sejdë. Akoma ka kohë për një dua. Akoma ka kohë për një pikëloti të cilat mund të jenë shkak i ndryshimit të madh në jetën tënde. Mos e neglizho çdo frymë të mirë që vjen te ti. Çdo inspirim për të mirë që vjen te ti. Çdo fjalë e mirë që depërton drejt te ti, mos e ignoro. Mos e shpërfill. Mos e refuzo. Shfrytëzoj çastet, momentet që ndoshta ti duken të pa vlefshme, të pa dobishme, nuk do të kenë atë efekt edhe atë dobi, por e kundër të është e sakt. Ende ka kohë për një sejdë, ende ka kohë për një dua, për një pikloti, që bëjnë revolucion të këti, që bëjnë ndryshimin rëndësor dhe vendimtar një jetën tonë, jetën tënde, do të bëhësh banor i xhenetit, apo do të bëhësh banor i xhehenemit, se kështu ditën e kiametit dhe ndohën njerëzit gjë për të cilën në tregon Kurani famë madhë dhe thot ferikun fil gjenneti ua ferikun fil sa'ir një grup dhe të njëzit për gjennet e një grup dhe të njëzit për gjennem andaj kjo kohë që e kënë disponim mund tjetë vendimtare për ty për tjenë për banorët gjennetit dhe për të larguar dhe për shpëtuar e mos tjesh për banorëve të gjennemit Allahu të gjithve në mënsoft urci dhe menquri shvizojmë rastet dhe momentet dhe të krijojmë ndryshimet e mëdha pozitive në jetën tonë e bëhemi banorët e xhenetit e të na ruan Allahu prej banorëve të xhenemit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.